Ku je më ti? S'kallëzesh që baba jetë për në AKI. Ku? Punon babja? Jo s'fola unë, jo. Ky e te bakesa? A e di që babi ka dash me më ngri zhag për toke veç pse ka menu që na dy pëdojna me kun bashk. Ku je ti matmazelse? Se baba jetë më ka përplas disa herë për agregati mu veç pse ti përrin me shasen. Shaqa, shumë buri mirë, vëlla. Ma ka shit pasatin, plus krej dokumentat më kanë priq. Ik, mos mu vëzit ma atë pasat ik, ish i qurë pa pasat ik, se ka shitat pasat, kthejat pasat ik, mos mu bëdall. Ik se bjen naj humner, ne kun me të, vjen aj baba e taj bisha tani, unë e pe ha, mu po përplas për asfalti aji. E di, bre, baket, kuptaj se dhe unë e kur im kone vogël një herë, mbat kap, që shto mbat qu, mande im palë shu, bum, ngu. Mande edhe Ahmetin e pa të rejmë një herë me saj për kreja, ta dy për para shpise pa të mboborën krej takull. Allah që ta Ahmetin, ta kësha kushe dhe unë njerë shu plaka, po nejse. Pa kip se s'po dalim na një dytë me pi kafe dhe me folë si njerës. Kush me dal me pi kafe? Në. Asha zotin e madh me ditë që kur kafe në goj nuk shti, unë me ty nuk dal. Më marrë dhe i bisha aty, më myta, din që njëherë më bo më mrej që i baba jetë më gjatë dresit si vy. Që ka pëdën me i bu dreqet? Neve pëshurën të kur gjëhesh, mos ga po më mnajt mund me qatë shasin se pasha zotin, e ha dhe një rej, unë e pi që ati babes tën, jallë shrej kelen. E ti nuk e një kelen, ta mytë blokën në kry. Mos ta anin, bake, heq mos ta anin se dhe ashtu për këtheja në Zvicër. Alo. O baki qa pune? Që shkallove? Ngam, më thire ky boza bre. Ja, Sadik, ja, ki tjetri, ki që banë në Prishtinë atë që kallëzesha për atë farastën. Qaj. Po, ja, më tha që qatë banesin ku jetë naj, po është po njën dhe farë zhurma dhe farë britma dhe shka, e thash, shkojnë atë qyrëm qako. Ja, baki, duhet me shku se zban pa shku. O baki! Kena me shku edhe qare nuk kem se ti kur pe ngrin kryt si koli po thu me shku edhe po bohet qashtë. Hajtë bro bakje ta qaj adresin edhe shimja të hynja. Po e zgata pak, po e tash qëtra me ti. Hajtë. O ta ha drejt që rabizit e vukët ta ha. Hajtë rabizit vukët, hajtë e sheti a dërën e bo. Se shë të dërru në kejtje bo qësi. Rabizi vogël, bu më mëzabo. Rabizi, qkaq, bu. Avokatin e shtetit, shauqan. Hatë një qita. Kel, falë se nashta aftu ta që da një letra dhe që... Dast kam. I na cakru dhe her, po... Du shpet me është du. Nuk mëj me barkis ma bo pa ta thot ty bile. Sta dërej bo që të rabizin e vogël me di që kur rok rritët. Në shone u dhe atil, qaj tjetëri, a ka rri prokurorin gojve. Sho që sta dërej kur. Ta shitejt shkelëm dëfëm. Sa zërbja gjithë dëfëm da? Qëto ma konë dëfëm da? Se qka që qëto? Ta puci. Kja! Budi vëtë. Aj bu! Edhe bëllë i këmë thoki, i këmë thonë, 100 herë i këmë thonë, mu sot bëzë, ba telefon se ja këmë farë përzi. Sot boj, i këmë thonë, sot boj, s'muj, nuk boj. U shku i ka thonë dhe vetë, se rësho që telefon, e shaja fure. Qfar fure? A i bu. Allah, a i e busa, që li bus, qaj që... a i bu. A unë e këmë shpikit fure, bas lufte me nja, 2 djemë në rënizës, i zë abac me gjinën, i këpoqme. A i bu, kuku.
Ta drejtë ta. Rabizi vëcër mu. Rabizi mu. Rabizi. Bëllë mirë the ke limit gjibobës të. O, the ke qenin kër është i vogël, kër është klështë ke kap taljaj të gënë. Si të rritët posur me rëshvesh me ta. Por Rabizi shumit, aspesh. Këtej u rrit me vjetë, këtej i vogël u bet me trup, i pa pjek. Zdi që ka thot për ta. Ta drejtë ta. Me shosh, ma kja ullë tension, me kaj derdhe, na? Okej, mësja boj gojle tensionit tëllët. Ai tensionit tëllët do të mjuru i tjerit, se ju vesh të njerit, dhe të rryba, thënë, nuk ju tensionit tëllët, se të ku. Po! Va nale shosh por, zëdin e ma nale se ma hube baraborin kejt, as di ku kesh të shkua, sa kesh të boa, apo gjetë e edha që tasha, diçka kesh të bo mur. A të po ta din, po ti pushtetit ti okej. A ki po, ketë pushtetit, kur s'ka qa me bo, doli pi kafe. E bojnë ati që ki me kafe. Vesh sa baja bojt pip për rrug, qaq. Po ja bre shoq se në nuk jam as e tipit i mum, unë jam njeri që i përkushtojnë atë punës, i vëmen shumë puna, që shtojt e përqeshëm. Ja po. Edhe shumë veç pak burt me nej se mu zakonisht as mizë as mik, pa e ditë këva të shku, e le mo vetja. Okej. Ku është kë baket akserat lija që po vapi dohoj për agregati? Bravo bre shoq, bravo. Se me bakin pas na pas me dal. Po ju, shoqa veç mirë ju ka bo. Kur kes ju ka bo. Shoqa këtë punë gjithja u ka të fillu. Kur s'ju ka kur të fillu. Shoqës dhe që bja dit, kur që ja këni dit. Qëtë kush për vejtë e ka. Ish për shoqë kur kush se ka. Ta ndrejqë i jetë ta. Mu dajtë vllaznia dridi. Lan vetë. Po do të më gjitë shtë me jetën. Okej, ti bile më doj fort. Hajtë se kur nëso. Hajtë se i zëti e më dhe, i ja dal vetë. E be di, po, tash... Hajtë se shoqa i ja del badë. Po do vetën e po ta, më shku të bakia. I va? Hadi. A? Po vjen. Ja, di kom në putë mijat këtë dhe... Ja, ai po kom probleme me atë farë bobën asë qikës ja qëfar. Hajtë shko ti. Kilo. Baki, që kjo është hymja? Po. Ti në gjithën ka dytë, në ndjellë të ki numër 9. Hajtë. Kil. S'po shkon ti ma mirë këtu edhe një therenin, pa ka din puna që vjen të bogja në herë këtu. Hajtë shka ti. Po ja bre, Baki, ja se përsa ta pa thamë, unë njohi të pina kafe, shpeshe, tash më s'ka janë. Qysh pini kafe, me kush i të bogjës pini kafe? Pa dhe bëna bje shpesh marë të një, që është? Jo, Kil. Hajtë shko ti. Hajtë se po më del në njëri malë që ta të majtë ma kanë marrë dorën o mëtën, o Kil të më rejë, vallajnë. Hajtë se ti edhe ki hez, po një me bo me rrokja rrë të lënguën, kush do qufte. Hajtë në po të presë që tu. Baki, pa e ka tutë shka? Pa sa pun tute, bre, o Kil nuk o pun tute, po edhe pa gjomi jam adinës mu ka të la vidi shka. Ja, vallahi, Baki, pa gjumë së ranë, pa gjumë se ke fjetë këtë gjë mirë, se qaj reshatët e kanë zirë një fjetët mirë, po hetë shka, se qërë, po bina në syne zënë, hetë. Ka për thërat bozën një në telefon vete që shopuna, hajtë Kil, mos të komplikujem, mos të razikujem nëjse, hajtë. Baki, s'pat një, Baki. Ua, Bagjo! Qysht ka malla hili? Qau bona, qau vita. Vallohi që, qështë ti dhe mirë, po, qysht e kesh atje, vallohi, jem kënaush. Po, bre, vallohi, po. Hej, gëm, se i na orë këtë me këtë kolegun Bakijun, i na para hymjes. E thash të vesëm që është puna asaj baneses, kush është ato, qysh? Po? Jo, bre, Bagjo, ti e di që në njeri gjallë nuk i tutna, ja, së është vrata. Ua, Bagjo, po ti bile om njej, kush mos të njëf, ti bile om njej, ti e di që mu miza së mik, pa e dit ka po shkën. Po? Okri, hajde, Bagjo, hajde shi me sonde, me Sadikën fola ma herë, du më tha, po takujem sonde. Okri, hajde. Ha, Kil, qa tha? Kush? Fuli me bazën me pilë. Po.
Baki këtu ka një familje. Po? Edhe reja me vjerë s'pe që kanë kurqysh. Aha. E ai burri, të më honë, djali asoj vjerës, ose burri asoj rejsa, që shri bjerë. Po? E pas ka thirë këtë bozën temë, se pas ka njëfta, i mund më sa thonë të rekelen, letë në nërejsh pak se kanë zërë pi gruse pi nonës. Ani dhe, hajt shko, hajt merë ti ma ato, se ti ki edhe gru edhe non. Unë e kam veç non, ti mirë është vesh i din ma mirë stos. Ja, baki, po shkojna bashk, Ha. ti full me nonën, se po ti di me full me nonën, e fulli me nusën, se di me full. Hecë shkojna, hajt. Shumë vite më herët, gjëgjësisht në vitin 1903, në Burma të Turqisë, është regjistrua zënka e parë, mes vjeherës dhe rejës. Një vit pas, është regjistruar në Trubohovc dhe çdo ditë e tutje në çdo cep të Kosovës, ekspertët e çështjes ende nuk kanë ardhur në ndonjë përfundim se kush ka të drejtë, vjehera apo reja. Disa prej tyre thonë që vjehera është ajo që nxit konflikt, e disa tjerë thonë që reja është ajo që nxit konflikt. Në ditët e sotme kemi të proceduara disa raste edhe më ekstreme mes këtyre dy kategorive. Rasti më specifik është regjistruar në vitin 2003, diku mes Pejës dhe Klinës, ku thuhet se reja e ka përqafuar vjeherën pa ndonjë presion, por nga vetë dëshira. Nuk mund të mirët si e sakt përderisa nuk kemi ndonjë argument që dëshmon këtë. Qeveria e vendit ka kërkuar ndihmë nga shtetet e Kuintit dhe OKB që të ndihmojnë në zbutjen e raporteve mes rejave dhe vjeherave në Kosovë. Këshilli i Sigurimit Kohëve të Fundit ka bërë të ditur se nëse nuk arrihet ndonjë marrëveshje pacore mes dy palëve, duhet një ndërhyrje tjetër e NATO-s në vendin tonë. Mirëpo deri tani nuk është raportuar për ndonjë armë pushim në mes tyre. Shumë e poshtër, kokësha. Shumë e poshtër, kokësha. Ore, si sot e maj me bre që kur ka arë nuse, as goblera, bre s'm ka pru për me qitë në rap, as goblera s'ka pru, qëfa nusë është ajo? Edhe me qëllim e bon edhe gjellën e bon djekst, se din që në djekst nuk ka. Edhe e vetë kur të hanë sytë lot i shkojnë, edhe fëmija vetë desin, s'kan buk me hangër se djekst e ka bonona. Vesh për mua e ka jo. Vesh për... Pse s'po provon zoj me hongër naj salat, naj sana, din bashku s'monet me qitë djekës taj. O, gjithë shka kom provu, po me këtë gru nuk i bjen, bre njerin kry nuk i bjen. Bile është një fjallë popullore thonë, as nuk ngrehet, as nuk grahet. Qasi? E shkrujte, po. E se kjo fjallë popullore, kom thonë une, po, qasi është reja e me krej. E kështu, kur tha që i ke hera fundit që i ka provu me t'i prej flok qel? Ani qikën e vogël e pruni, tha heq ka preja, tha nonës qel flok dhe mura, tha që shbona ja maqina, pu. Aha. Kështu, banin që tha ta ka bo me shampon që ti mërshit edhe më rau me pod kres, kështu kur tha që i ke hera... Ha? Po koni dit, para se më shpallë, pavarësia Kosovës. Se sot më kujtojt u qunë këta kretë, të ngrit flamurin ku që zi flamurin tonë. Kosovës? Po kjo kajtë ti me pesyje, asa është atë. U qunë këta kretë e banën. E qatë dit ma ka bovesh. Ja. Së një pata papuqe sa i pata blitreja. Edhe për e noti, pështuva. Nuk më boni kur që së më boni. A ka provu kështu naj sen me naj pushka, me naj lëvashk me gjua, adin që diçka ma konkret, pa thamë. Se, po, adin, kjo shamponi ka mujtë edhe vetë modern, zoj, që ka pa thamë. Që ta ma pura dhe me marë lëvashkën edhe me më gjujt. Me rryma ka provu naj sen, që me talon naj tel gjveshën naj sen.
Kuzhinë. Kuzhina? Ko? Para me ndohë, qohet, e lën derë, e dritare qelë, veç për me mrok mu për maja, se e din që mu tani qava po më koqitet, edhe veç të goja po m'vinë. Në të bohet ftyra. Ja, ndoshta goja të vesht. Jo bre, jo, mu veç të goja m'vinë, se di qa ka bo ajo, po mu qështu. Ja, po, ja, po. Bohna. Ja, ty be pik rahmetis. Edhe para me ndohë edhe perdet u qu edhe i ka ndru pa më vetë mu. Pa të vej ty. Pa më vetë mu. Ja, Qysh? ja, definitivisht nuk pas ka pik rahmetin të rëpsojna. Pa ndrohen marë perdet pa të vejt. Edhe pra më do fëmija, tash kur po shkojnë qedhe, i kam mësu me fishlu. Kur po shkojnë atje, veç për me mbo muhor para mësuseve. Qysh po fishlojnë? Qysh të diqka? Pa dhe po. Po dhe ajë që të kish mësu bili me kënu. Pasha zëtë më të pas bon fëmija këngëtara, e pa ti me luk dëkatet ishe hangër. Tja pishe mëre këngëtarët, kur në humbis jam, da mas me paguin të tema, o që vëlla me fishluja së ta jep kështë centin. Unë e qona e bëj gjellën për krejt familjen. Qohet ajo shkon e merë tinza, specën e djekst, e myt spec djekst, e kur ullë më hongër, thot, sa djekst po muj me hongër, që ka me bo më one? Ja, man, vëllaj, më rëtrajnë bëllë kesh me kia dhe ti, po, qëre, nëja menen, adin kur të bajsh bukën, shefët dikën, qëre gjellën, edhe së bëna me qitë spec djek, të vishë në zanë, fak me spec në dërë, edhe i thu, boni që edhe njëherë që shtë dërë në takpos. Po dhe, bëllë mire kite. Po mu ma shumë të më shku njerva këj burri jam. A martuni, ja? Po është të më shku njerva shumë burri jam, se i kom thoni dit. Mere nanën tane, vjehrën teme, o lu fol me to se nanë e kise, që të sanë të ma bojë, që to, e vish ma bojnë. Po zemër se foli, e kur tullet me fol me to, as gjysën e sanëm që ja u thot. Po s'ka faj, se ja ka pi menën ajo. Edhe një dit i thash, po du mu do, edhe thash hajt ta tuti, po e hongra forën në vetë, se po mdo këtë që ajë mon tash s'po mdër mu. Po me mujt me gjithë një avokat fort mirë, e kisha thonë që kisha po du me ta marrë banesën, e nashta edhe tutet, edhe më dëmë pak ma shumë. Ja, man, avokat nuk është problem. Ja, një unë në loj, s'ka avokat ma të mirë, hesh. Para 2 dite kemë ndorsë. Sot për e miru pa ta bo, ma e mirë sa jo. Kretë më laftojshin. Pa ja për i noti tem. Me kishu plaka para veshve, se e dike që tani të fishkuan o sni. Po, e kështu kryshit kanë thonë që kanë dëgju do bërtima këtu. Qysh? A fishkuava më duk? Jo, po flas, po thom, Po? këta fqind këtu, kanë thonë që i kanë dëgju do bërtima këtu. Banes të una? Po, mbanis. Ajvari. Qa e po? Po në vjetë për vjetë marroj ajvar. Vjetë për vjetë. Ja marroj nusës ajvarin, edhe më ka rani të psin tokë, tani unë i që e zhurë, se jo. Jo, këtu kanë thonë që jenë ndëgju tu për la. Që kjo është nëse? Po. Unë jam për la, po unë jam për la me qatë të psi. Se kur më ronë tokë, e më derdha i vari, e t'ja nisa me shajt, e me malkodën dhe kripe që tujt, si më pas për la me armikun. Po, unë jam kona, ma me tepsi. Me tepsi. Tash unë e dalë edhe flasë me këtë kolegun që është të full me rejen tonë, edhe besoj që kena me qunë e të esijat rejen tonë, edhe kena me nëzirë bajagi do sanë të soj, edhe të shohim se ligji ka bajagi me... Shumë mirë. Po, djali mirë. Po. Unë e po flasë me prokuror, që aj me lëshu një flet arrest edhe me të arrestu këton që kjo mu kurmës me po dritë me sy. Ja mu e të remë, qa kishe hek ti, ty be pak kush që dërën këta. O, veç edhe qatë avokat me mbo me ma gjithë, pështu më keshe. Edhe avokatin të gjoj, hesh nuk është problem, avokati mirë është pak trektar, adin ka që kështu garan propozëm e blina i kërë, po ti më se hatë fure. Kush avokatja? Pa de, avokati. Adin, që kiti me dhona e sen kompenzim, s'kile me pagu heq. Oj, nuk jo më nasi gruje që shpo menon ti.
O, pasha zotin e madh, nuk e pota në atë kuptimin që për shembull nej maqinë e lamin sa e fshin se diçka çka s'bën, ja e patia ja shet si për tre. Aha, më falë pra se keq kuptova. Ja, nuk është. Okej, Ja, bak jam tonë me këto. hade man läser veç pak shito njerë. Pa bak jam të Ja, ja, vëlla, që do marrë pyetje se va, ka shajnë me. Që një në. Hajde, shpak. Bak çore nuk e barës nuk ishte si një plak. Çfarë nuk kem para stu që të rejnë, si sa Jo, ka dalë që e fol pa lidhje. Ja, ka dalë te. Kjo ishe pa fashme. Kjo që e kish bo. Jo, hajde se nuk e din që e kish bo kjo, hajde mos i gale. Hajde se nuk e kishe te pa e poshte. Bak ti nuk e njive këto atë që me kojt më ka shti bre. Lajnë edhe mu më ka shti me kajtë si fëminja dhe që ta shkajta. Shumë e poshte, do të me arrestu, më njerë do të me arrestu. Ata bak se që dikush ka të rajnë pro. No, të rajë qikja. Ja, ka dalë, Ka dalë për bak se të nuk e mrena në kesh mrena. Ja, me ka shmana që do... Ka dalë se ma shta e këshyrim, atë në qysh është kanë veshtërjen, ma ndryshe, luft generatash, diçka që shtu, po pa thamë nashta mës, a i që në të si ma mësë mirë. Mas mirë në së si një që. I morën për të një ka njën, Qa është të kësha thonë edhe, mas mirë që është. Edhe, e që i këto të shoqë. Ua, a bashkë të ishe me ato. Pa të kish pak probleme që kam me burë. Pa nevoj për avokat në isë, a një mirë. Pa nëse shansja bashkë e që në veve e centira. Vish pak, Zoe. Tash, apo do të do me burr, as po do me burr. Të dy në morje tu me dokumenta. Nga, qysh mujna me abo që me tut me ligj me demek une po du me uda. Ja, ligji nuk përshdia, se se, ja, jo paspori do të po da, tani do hyr ligji. Po as mujna naj qysh vetë sa për me tuta? Me tut, po vëre, modësh, e bërdi qashav të bardh, e që të kryp, natën, edhe palosha të pas dhere si petën, vjeraj pe pure, qëka? Ua! Edhe që tutët, dili pa greb, sigur tutët, atë so burri tutët pe grovet pa shpikume. A nashta nuk e tut, po që të po i interpretohet nga beshkojt. Me ligj, po thëmë, qysh mujna me abo. Me ligji nuk parashek si sa dhe butër. Tash të vivish shareja vetës në kokët të dhe të kishtë të kjarë. Apo të do me burë, as po do me burë. Jo, s'po du, po du që aj me menu që une po du. A? S'po du, po du që aj me menu që une po du. S'po du, po du që aj me menu që une kishe po du. Spak. O s'po du, Apo po të- du me menu që kishe... Nuk po du, po du me menu që kishe s'po du... Ai, bre, se ma pështjellë edhe mu. Hajde dhe dhe, ka dole. Apo dhe das për dhe. Nuk po du, po du që aj me menu që kishe... Une po du. Po shallohet butër. Apo dhe që dhe pak ka dole dhe pak gramatikën. Hajde. Po du. S'pa dhe. Po du, Po që du. aj me menu që kishe... Une po du. Pra ti po dhe me bedu, aj, Që ti s'po une det me kishe bedu. po du. A ti... Dhe i butër, dhe që dhe herë bua për sërit, betër me gjëra. E, nga vish pak, le. Kushtetuta e nuk merret me kësi sende. Nuk ka asnjë letë që më do të më tibu për këtë farpude. Kam tibu. Pa një disë dhone veç po pës. Ale, ja, ti pyet pa gojle, fillë që trupin edhe pyet çka dush. Ure të përgjigj veç shareja vetës në kokë më them. Apo do do, as po do do. Çka që? Po du, munda me vjeher. Me thjerë? Po. A ki certifikatën e korrezimit. Si te ki me veti, thërë telefon lipet një forcet, i do një unë. Ajo do vetë, i do të. O, po t'ja i gare t'u boa, une po du, veç mu da me vjeher, nuk kam kënorën e me ta. A dhe po them, qa pa të vitë avokati për këtë punë, këtë ka dhaj është, të të pe shpis, të të pe qire adaj kodë, Po hajnë. që ka mërone me dalë dhe dela jo? A dhe le të leja, pse me i pa hargja parë për avokata për këtë punë, unë ha disa i shtrajtjem, disa i shtatër se altë dhe kam. Sa? 640 se altë. Oferti kila, as ka duja qika, Kuku bre po avukat i keqeshe. Kuku dhe ti që ka për lipshe më ta lidh, një, kuku. O me di që ma bjen lori një sireje, si ti, se lomo më bartu. Qa për të vi bukuria, kur njëre se ka karakterin.
Bukuria kaliptare! Bukuria si bufci. Të tjetë lasë ku pas. Ka pas për thyjnjeve ku pas. Allah. Por da ne. Fal Allah i lesone pas la thirë. Po, që gëllëtrishi saret ple bedzin, ashtë juti. Po, a? Mje për ty. Po thëm, sa ka gjaken? Sa ka qbi i ben? Sa? Po ju bedësën e për gëllëtresh thira. Aj, bi se i kes trap, bi se i kes batër. A di saret. Po thët nuk boj gëllëtresh atje. Hatë më në të tokë zdi qka thira dhe tyje. Ja dola, po të pile po. Qëre tash Baki, ti nuk mundesh me thonë që i ka fajet reja. Se ti mas pari Baki nuk ja ke ngu verzionin e sot. Edhe e shet që i reja nuk i ka fajet. Qysh mare, nuk të vjen marre me thonë nuk i ka fajet reja. Qysh nuk të vjen marre. Pa e di be që më kalzaj ti mua, e di që më kalzaj e që i ka bokja. Hajde bash po kam qef me ditë qka. Hajde, fal. Tha, u shku tha e ka marrë një langë. Po? E ka qitë tha dë sprejt mizave, jem konë tha fletë si mas mirë, tha ardha dhe më ka qu shpet. Shtë në që më qu kjo adin për gjumshëm, me marrë langën e me pi. Qa të, tha ardha, tha veç fati mirë, tha nuk e kom pi, tha se o më kish myt. Po, a? Që kjo është që ajo, e ti thu se, Po, kalzën ti mund tash Baki se si hetus në qena do të me një pak dësem. hajde tash. Qyshe pas ka po aja ma si konë gjëm? E ka mose, i ka do gjumi pak ma heret fati mirë. Aflo ka pësu i kësed. Shoshe lojle. Parë ne për porë zëtë për t'ja erdim që unë kalzë e reja për tonë. Hajde bash, po du me ditë sa pas ka kalzu reja për ta. Që shanis ke me një herë me kësi. Ja, bash, po du me ditë, hajde bash, po du me ditë, hajde. Kjo zëja më kalzaj, tha u qu, tha ka ble perdet reja, tha i ka ndru perdet e banetës komplet, tha po në vetë mu. A për req soj, Baki, tha unë jam në alergji, tha më tesh aksit palume që rina, dhe qasi, tha e din, tha shtriga plok, tha edhe quhet, tha shda 2-3 dit, tha i palen, tha veç mu bonë në alergji. Qe, Baki? Që ka folë? Isha të veç paluat. Që ka folë kjell, po që ka folë kjell, që ka folë pa lidhe. Unë më ka thëmë që ka dasht me myt njerin, ka dasht me myt me helmu, këthët i pas ka ndru perdet ajo, pa e vetë. O Baki, po ma besush mo që ke që i ka ndru perdet pa vetë se që ke që ka dasht me myt. Po le që ka pak banë pak ma jashtë sy shumë. Asha zotën e zdi shumë më marrë vesh me Ja, veç pakin. Kuf, qeja që fulla nësët me ta. Ajo pës më lipë me t'ja zonë, kryt, me derë me t'ja Po zonë. e po është. Parre pra Allah i dhe por zë dhe kërë pa fëll ka bekit punë shosha. Qërë me Baki kësh fëll, pa që ta e me Baki të ngua. O shosh, pa nuk dhe pora e qka? Ja, nuk më dha sa që i lyj pa bile. Kosh be, ti si ki li pora? Jo, visasojnë, kur këlla bile nuk i lipi pare. Unë e me rogë. Hajt, kin, hajt që kete dita për tyje. Qka për tishe për mua e bre? Kete dita që ja huq. Kete dita që ja huq. Ajo po, ajo është E qa po, e qa po lidh ka që je e hushmja me këto? Qka për lidhe pare ty, qka për bipe me pare. Pa e s'pare se s'ti kërona e pare, Aja e shtri. Reja dhe vjehra, edhe nëse hapen si tem, shkaktojnë përqarje dhe konflikte mes njerëzve. Është mirë që kjo tem të trajtohet vetëm në distancë fizike, përmes telefonit ose internetit, për shkak të rrezikut të ndonjë përleshje fizike. Është tem e cila nuk mund t'i vihet pika dhe nuk mund të kaloj pa ndonjë pasojë sado të vogël. Shpresojmë që në një të ardhme të afërt të zgjidhet ky konflikt mes palësh dhe të fillojë një jetë stabile në familjet tona. Qatje, bajbudi i vogël, bue, shoqës. Se da shta tuta pak, të kam dast. I ra cakru dhe herë, po shpet nesh du. Barkis ma ba pa të kalzu ty. Jo, por asë që kom, lyj bile. Hajt, kin, hajt se kete dita për ty. Po qa po dhe për mu bre? Le, kete dita qa huqat.
Bile se ka po qejs, as një komplet. Një qashat bordë dhe del bas dhere, ku djera i pepulës. Ba! Që stutët, dili pak. Une Po, nuk po du. nuk po dhe. Po du Po ti po dhe. që aj me menu Aj be vetëm.